Edhe farmacit me kontratë shtetërore në qytetin e Bulqisë ka ditë që nuk pranojnë receta me ilaçet e rimbursuara. Kjo ka ardhur si rrjedhoi e uljes së çmimeve të medikamenteve që përmban libri i ri i vitit 2006 për listën e ilaçeve që i nënshtrohen rimbursimeve. Klientët të cilët janë të detyruar për të marrë ilaçet për sëmundjet që kanë ende nëpër farmacit, duke pyetur se si do veprohet për zgjidhjen e këtij problemi. Një pjesë prej tyre janë detyruar që të marrin edhe me lek në dorë. Dikush prej tyre thotë se ulja e shmimit të ilaçeve është në mbrojtje të konsumatorve, por dikush tjetër shprehet se ka sjellur edhe dëm ekonomik për vetë faktin se nuk është bërë një inventar për ilaçet që ndodhen në gjendje në farmaci, pasi janë blerë shtret dhe tani pothuajse shiten me gjysmën e shmimit. Po si pas farmacistëve, depot qëndrore të furnizimit në Tiranë kërcenojnë për mos furnizim të tyre deri në zgjidhjen e këtij konflikti midis farmacistëve dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Si pacientët, ashtu dhe farmacistët ndajnë të njëjtin shqetësim për konfliktin e krijuar midis palëve. Ose palë se si, bazën e nuk do të digjen se ne nuk kemi regjistruar. Kërkohen tre farmacit dhe më thanë që nuk jepen më me rimbursim. Kështu që unë kërkoj një zgjidhje nga kompetentët që merren me këtë punë, sepse kjo i ka ilaçe të përjashtme. Marr për nënën dhe për djalin që e ka deri në 30 vjet. Që është se është një sëmundje e tillë që duhet nuk e di tash se ku do të zgjidhet zgjidhje që ti marr këta ilaçe. Se këto farmacisti thotë për ndryshe me lek. Tash nuk e di. Të pres një zgjidhje që ne ta dim, ta jo vetëm unë, po janë edhe shumë tjerë që kërkojnë tillë zgjidhje. Që ta dim se kur mund të bëhet. A vini u do për shembull që pranohen rreth nga Instituti Kujdesit Shëndetësor, jemi njoft me atë listë, dakord si mi fare, ashtu si gjithë farmacistët e Republikës, edhe ne, jemi bashku me ato dhe ilaçe me rimbursim nga data 17 prill, e këtej nuk kemi dhënë, pra recetat të rimbursueshme nuk kemi pranuar. Nuk kemi pranuar, pra si jemi shumë për dispozuar që popullin të ndimojmë, pa ma nuk kemi mundësi me ndimu, për arsye se ne me këtë libër edhe digjemi nga ana ekonomike, po plus që edhe depot s'po na furnizojnë. Depot nuk na japin më ilaçe të rimbursueshme. Nuk ke pa i depot ilaçe të rimbursueshme, për arsye se ai ka ato humbjet e veta që nuk mundi pranoje. Vinë njerëzit, pyesin, interesohen. Kjo punë nuk ka afat. Ne nuk e dim se sa është afati, mund të jetë një ditë, mund të jetë një muaj, mund të jetë inshallah nuk është asnjë muaj. Sot për sot zgjidhje tjetër nuk ka. Ne s'kemi pranuar recetat, vetëm kjo ka qenë zgjidhja nga ana jonë. Njerëzit kanë hallet e veta, duan ilaçet, po ama ne s'kemi çfarë bëjmë. Libri që ka ardhur është do janë të shmime të ati libri, ne si mi fare dhe akord se janë përgjysmu, shumica ilaqeve janë përgjysmu të shmimet. Që jo që më sfitojsh asë një lek fare, po edhe të humbish, me thanë janë bli ilaqet, aqë më shtrejnë janë bli se sa të ishesi. Meshim dhe ilaqem me libres, në ato në i hësën. Sikur janë të shtrenta dhe nuk lejohen të merren me libres. Ne i lutemi të kryeministit, ministri i shëndetësisë, që ato ilaçe të na i jep me libres, se ne pa ato ilaçe ne jemi të vdekur, të mbarojemi. Kemi shpresë që kryeministit do të bëj kthes prap e mund të na i fusin. Tani për sa u përket recetat dhe me rimbursim, ne që nga data 16, deri në sot nuk kemi pranuar asë një recetë, sepse dihet është bërë shumë publike, farmacive në ka arë një list në datë 16, ku ka ndryshu të gjithë shmimet e ilaqeve, plus ato problemet tira që janë se gjdo ilaq ka një loj kufizimi, që pacienti do ketë përplasje me mjekun pastaj, edhe në këtë list që ka ardhë është bërë një ullje të shmimesh që ne farmacit nuk e përbalojmë dot. Sepse ne në farmaci kemi ilaçe gjendje. Nuk është se e kemi marrë në këtë listë, ne e fillojmë me gjendjen 0. Po kemi ilaçe gjendje. Unë po jap vetëm një artikull si shembull. Ja, është kjo atorvastatina, 20 mg-she, ku e ka pullën të vendosur nga qeveria 3.849 lekë. Që unë me këtë çmim e kam tregtuar para kësaj liste.
Kurse me listën e re, ky lloj ilaçi, sikur ma sjell mu vendimin qeveria, un duhet ta tregtoj me vlerën 2040 lekë. I thot një diferencë për 1800 lekë të reja ose 18000 lekë të vjetra. Po nuk është se un kam vetë këtë artikull. Farmacia është plot me ilaçe, dihet ilaçet janë të shtrenta, edhe kapin vlera të mëdha, ku ne farmacit nuk e përballojmë dot. Prandaj jemi të detyruar nuk punojmë dot me humbje. Dihet, është bërë publike, të gjithë depot në Tiranë janë të mbyllura, nuk na furnizojnë. Edhe do punojmë sa do punojmë me gjendjen që kemi, kuptohet pa receta me reimbursim, edhe pastaj do detyrohemi edhe ne të mbyllim farmacitë. Kjo do vazhdojë derisa inshallah do ketë ndaj zgjidhje nga shteti me ministrin e shëndetësisë, po deri tani nuk ka pas absolutisht asnjë lloj marrëveshje. Jam veteran, kryetari i veteranëve të rrethut, edhe si gjithë veteran të tjerë, me një vendim të hershëm të qeverisë, që është nga viti 94, 95 për të këtoj mirë, ne e lagjet të smunje profesionali borë pa pare, ndërsa me vendimit e përbëvoshme të qeverisë, e i lagjet vazhdojmë të paguem mbas një vendimit të vitit 2006, paguem për shdo recet 1000 lek në pra në qëpse pensionet tona ngrihen 8%, ne 2% i paguajm recetat, se dhe doktoresha e ilaçes, recetat i plotëso si mas llojeve të ilaçeve. 3 ilaçe për shumë plotëso 2 receta, jo një për gjithë ilaçet. Pra, në qofse ngrihet pensioni e përmena, nuk në ngrihet po në ullet ne si pensionist. Ka pensionist që merë 7000 lek në muaj. Pra, 2-3000 lek i shko një lagje, edhe që metet për jetue, për të pagu drita e tjera. Duke fillon nga data 17, në farmaci nuk është ekzekutuar asë një recet më reimbursim. Për të vetë në arsye, sepse jemi blokuar nga depot grosiste, në të nga minasin dhe furnizimi, ta një presim një zidje nga qeveria dhe sindikat e farmacis. Besoj që shumë shpejt, kjo problem do të zgjidhet, sepse një pjesë e mirë e popullsis që marrin dashje me reimbursim, nga data 17 nuk është ekzekutuar një recet, pavarësisht ato ilaçet ju a kemi dhënë që mos i lëmë të smurin pa ilaçe. Në ditën e vazhdim, presim njoftim nga sindikatën dhe nga qeveria për mirë kuptimin, për dy palët për zgjidhjen e këtij problemi. Nxënësit e klasave të para në shkollën në vjeçare Sheqetan që në lagjën e re qytetit kanë festuar festën e bukur të abetares. Kjo ditë shënon për vogëlushët e kësaj shkolle një ditë të gëzueshme ku shpaloset dashuria dhe sukses i arritur në përvetësimin e abetares. Përveç poshatarve të tyre ishin të pranishëm në këtë ditë të bukur feste edhe mësuesit, prindrit e tyre si dhe drejtuesit e drejtorisë së shkollës. Nxënësit e klasave të para kanë shpalosur nëpërmjet këngës, recitimit, monologut dhe tregimit mesazhin e shumëpritur të festës së abetar. Abetaria është lëndë që nxënësit mësojnë të shkruajnë e të shprehin ato që mësojnë në klasën e parë për të hedhur hapin e sigurt drejt ardhmes së tyre në jetën shkollore. Nxënësit, duke i dhënë lamtumirën abetares, premtojnë se do të bëhen nxënës shëmbullor edhe në lëndën e leximit. Drejtoria e shkollës ishin marrë të gjitha masat për sigurimin e ambientit dhe kushteve normale për festimin e festës së abetares nga tre klasat e para, ku drejtojnë mësueset Zana Gura, Manusha Çeketa dhe Lindita Rexheti. Kjo ditë do të mbetet në kujtesën e këtyre fëmijëve, një ditë feste, gëzimi dhe dashurie të paharruar, jo vetëm për mësuesit, por edhe për prindit e tyre.
22 marsi është dita që simbolizon festën e Sultan Navruzit, e cila si pas sektit Bektashan shënon fillimin e vitit të ri. Kjo fest përkon edhe me ditëlinjen e Imam Aliut në Çab. Dita e rilinjes së Imam Aliut përcjell një mesazh paqe e bashkimi për të gjithë njerëzimin. Dita e Sultan Navruzit festohet për çdo vit edhe në zonën e Burqis nga të gjitha sektet fetare, duke ruajtur dhe respektuar ritualet e kësaj dite, e cila përkon me ardhjen e pranverës kur i ngjallen pemët, lulet dhe të gjithë gjallësat e tjera, duke marrë jetë dhe zhvillim. Meqense festa e Sultan Navruzit mbetet në kalendarin fetar si një nga ditët më të rëndësishme në jetën e njerëzimit, është dekretuar fest zyrtare me vendim të qeverisë në vitin 1997. Ndërmarrje dhe institucionet publike e kanë bërë ditë pushimi. Festa e Sultan Navruzit është e pranishme në çdo ambient familjar, ku përcillet urimi dhe mesazhi i të gjithëve për mirësi e dashuri në familje, shoqëri e kudo. Përhapje gripit të shpendeve në disa rrethe të vendit ka vënë nga dishëmëri edhe strukturat e zyrës së bujqësisë dhe ushqimit në rrethin e Bulqisë. Grupe specialistë të kësaj zyre për çdo ditë ndjekin nga afër masat e marra në kuadrin e evidentimit të virusit si sëmundje të rrezikshme jo vetëm për shpendët, por edhe për njerëzit. Aktualisht zonat fshatare të cilët mbajnë pula dhe shpendë të tjerë dhe përgjithësi në shkallë rrethi është e pastër dhe nuk ka raste të gripit të shpendëve. Situata është nën kontroll të vazhdueshëm, është siguruar një pjesë infrastrukturës nga Ministria e Bujqësisë dhe Ushqimit për rastet e mundshme të këtij virusi, thot për televizionin përgjithësi i zyrës së bujqësisë dhe ushqimit për rrethin zoti Artur Lika. Gjendja në rrethin e Bulqisës për sa i përket influencës aviare ose si quhet ndryshe gripi i shpendëve, është në një kontroll të plotë. Janë marrë masa nga inspektorati veterinar për të qenë në gatishmëri të plotë në çdo kohë dhe në çdo moment. Nga ana ime është sensibilizuar edhe një herë rëndësia e njoftimit në kohë mbi rastet e dyshuara për gripin e shpendëve. Ju informojmë se gjatë muajit nuk kemi pasur informacione mbi ngordhje shpendësh, të egër ose shpend shpijak që ofshin ato. Me përjashtim të një rasti që kemi pasur dje në Valkart, ku nga grupi i kontrollit të ngritur posaçërisht për këtë punë, ka rezultuar se ai ishte me pseudopest. Nga ana jon, janë marrë edhe kontaktet e vazhdueshme me veterinerët e komunave. Dhe atyre është lënë numri i telefonit dhe ne si inspektoriat veterinar jemi në gjendje gatishmërie të plotë për shkuar në kohë dhe në momentin e duhur tek shpendët e ngordhura, në qoftë se do të paraqitet në një rast. Për infrastruktura është e siguruar me raste të ndryshme? Duhet thënë për infrastrukturën se nga Ministria e Bujqësisë na ka ardhur pjesërisht një infrastrukturë dhe kryesisht na kanë ardhur 4 kostume mbrojtës, na ka ardhur disinfektant për rastet ku mund të shfaqen shenjat e virusit për disinfektimin e zonës, na kanë ardhur maskat, na kanë ardhur edhe një pomë disinfektuese. Pritet që në një periudhë të afërt na ploston edhe me të tjera kostume dhe disinfektante të tjera. Bajmë një kontakt të vazhdueshëm me higjienën e spitalit për koordinimin e punës sa më mirë në rastet e mundshme të shfaqjes së këtij virusi në rrethin tonë. Por duhet të theksuar edhe një herë po ju përsëris se nuk kemi asnjë rast në rrethin tonë të shfaqjes së këtij virusi. Prandaj dua t'ju qetësoj në kuptimin e rolit të përgjegjësit që kam unë si përgjegjësi i zyrës së bujqësisë dhe ushqimit të rrethit Bulqisë, se deri tani situata është nën kontroll. Këshilli bashkiak ka zhvilluar mbledhjen jashtëradhe për të diskutuar dhe miratuar ndihmën ekonomike për muajin shkurt 2006. Sipas informacionit të paraqitur nga zyra ndihmës ekonomike, rezulton se janë hequr nga skema e kësaj ndihme 50 familja, të cilat nuk banonin në qytetin e Bulqisës. Këtë e konfirmon edhe kryetari i Këshillit bashkiak zoti Sevedin Shabani, i cili ka qenë pjesëtar i komisionit të verifikimit të listë prezencës së bashku me 5 anëtarë të tjerë, pasi për muajin janar ka patur familja, të cilat kanë përfituar padrejtisht ndihmën ekonomike.
Antarët e Këshillit Bashkiak, duke u njohur me këto dy informacione, në diskutimin e tyre theksuan se ka përsëri vend për të bërë verifikime në dosjet apo listë kërkesat e familjeve që duan të përfitojnë ndihmë ekonomike jashtë kritereve të përcaktuara. Edhe pse kërkesat janë të shumta pranë zyrës së ndihmës ekonomike, një pjesë prej tyre nuk mund të përfitojnë pasi nuk plotësojnë kushtet dhe kriteret e vëna sipas ligjit në fuqi, shprehet drejtuesi i kësaj zyre. Megjithëse diskutimet e anëtarëve të Këshillit Bashkiak nuk zgjatën shumë, në këtë drejtim projektvendimi i ndihmës ekonomike për muajin shkurt 2006 u miratua me shumicë votash. Për muajin shkurt përfitojnë ndihmë ekonomike 728 familje në masën 50% të bazës së asistencës. Më pas, mbledhja vazhdoi me një material të paraqitur nga administrata e bashkisë për nxjerrjen jashtë përdorimit të disa materialeve të qendrës kulturore, për shkak të rikonstruksionit që do të bëhet në kineman e qytetit. Pavarësisht se ky material ishte i jashtë radhës së kësaj mbledhje, Këshilli Bashkiak e mori në konsiderat për diskutim dhe miratim. Këshilli Bashkiak i Bashkisë Bulqis në mbledhjen e ditës së parë ka diskutuar dhe miratuar disa projekt vendime që kishin të bëni me veprimtarinë e qeverisjes vendore në shërbim të komunitetit dhe institucioneve në Varci. E para pika rendit të ditës ishte diskutimi për miratimin e ndihmës ekonomike për muajin mars për familje që përfitojnë këtë ndihmë në bazë të kritereve të vëna për këtë qëllim. Nisur nga informacioni që bëri të ditur kryetari i zyrës së ndihmës ekonomike zoti Astritjella, për muajin e mars përfitojnë ndihmë ekonomike 725 familje. Antarët e këshillit pasi u njohën me materialin e paraqitur me pak pyetje dhe debat e miratuan ndihmën ekonomike për muajin mars 2006. Më pas mbledhja e këshillit bashkiak ka vazhduar me projekt vendimin për shpallje qytetarë nderi të qytetit Bulqis zonit Hamza Kurra. Ky ka qenë propozimi i kryetarit të bashkisë zotit Rolan Keta dhe një grup intelektualisht dhe qytetarë të Bulqisës u theksua në materialin e paraqitur nga përgjeci i zyrës arsim kulturës pranë bashkisë zoti Mahmut Kogja. Antarët e këshillit e pritën me dashamirësi propozimin ku se cili për tyre shprehën fjalët më të mira për inxhinierin Hamza Kurra i cili ka dhënë një kontribut të pazëvendësueshëm në industrinë e kromit në drejtimin e qeverisjes vendore si kryetar i bashkisë se si dhe si antar i këshillit bashkiak prej vitesh. Inxhinieri Hamza Kurra mbetet njeriu më nderuar dhe i respektuar i shoqërisë tonë dhe meriton titullin qytetar nderi të qytetit Bulqiz, u shprehen antar të këshillit bashkiak duke e votuar unanimisht propozimin e paraqitur. Miratimi i buxhetit për qendrën e edukimit dhe komunikimit për vitin 2006, si dhe informacioni mbi regjistrimin e biznesit privat si dhe realizimin i të ardhra për tremujorin e parë të vitit 2006, ka vënë përballë një diskutimi konstruktiv antarët e këshillit bashkiak, të cilët dhanë mendime dhe shtruan prioritete për përmirësimin e mëtejshëm të punës për realizimin e të ardhrave në bazë të planit të parashikuar. Në fund të mbledhjes, kryetari i këshillit bashkiak zoti Sefedin Shabani dhe kryetari i bashkisë zoti Roland Keta dhanë këtë prononcim për medjen. Pas njoftimeve që kemi bërë, sot u zhvillua mbledhja e Këshillit të Bashkisë Bulqis për muajin prim, e cila analizoi disa projekt vendime të rëndësishme për komunitetin tonë, si që janë dhënia e ndihmës ekonomike për muajin mars, vjelja e taksave për komunitetin tonë si tremujori i parë i vitit 2006, ku edhe problemet e tjera të cilët pati diskutime nga të gjithë këshilltarët, se do lanë detyra për të ardhmen. Krahas këtyre vendimeve, siç është bërë traditë nga Këshilli i Bashkisë Bulqis, vazhdojnë vlerësimi i të gjitha figurave të cilët kanë kontribuar për komunitetin tonë, njëkohësisht një vlerësim i tillë jepet edhe nga vetë kryetari i bashkisë, nga bashkia, dhe sot konkretisht Këshilli i Bashkisë Bulqis miratoi vendimin për shpalljen qytetar nderit të zotit Hamza Kurra,
i cili është një ndër kuadrat dhe veteranët e minjerës tonë që ka punuar me përkushtim për një periudhë të gjatë si në zonën dhe, në zonën e parë, pusi numër 2, njëkohësisht edhe si kryetar i bashkisë Bulqizës. Nga të gjitha këshilltarët pjesëmarrës në këtë mbledhje, për zotin Hamza u than fjalët më të mira, njëkohësisht nisma e u përgëzua nisma e grupit pjesëmtar për shpallën e këtij e zotit Hamza si qytetar nderi, njëkohësisht edhe mendimi i kryetarit të bashkisë i cili e solli këtë projekt vendim për miratim në këshillën e bashkisë, ku thash pati diskutime nga më të mirat dhe në unanimitet plot. Ne mund të këshillën e bashkisë para qytetarëve të Bulqizës, unë ju uroj zotit Hamza ta gëzojë titullin qytetarit nderi i Bulqizës dhe në të ardhmen këshilli i bashkisë do vazhdoj edhe vlerësimin për figura të tjera të cilët kanë punuar dhe derdhën dijes për përparimin dhe zhvillimin e komunitetit tonë të Bulqizës. Edhe një herë faleminderit. Me Allah rregulloj. Në emër tim dhe në emër të gjithë qytetarëve të Bulqizës, i paraqita sot Këshillit Bashkiak për shpallin qytetar nderi të inxhinierit Hamza Ali Gura. Kjo u bë pasi nga zyra arsimit dhe kulturës që në fillim të mandatit tim u ngrit një grup pune për të bërë evidentimin e sakt të gjithë intelektualve, figura më shqyrë të Bashkisë Bulqizë për kontributin në vite që i kanë bërë komunitetit. Unë e fillova fillimisht me mjekësinë duke pasur parasysh zonatën tim me arsimtar, me inxhinier. Pra dhe figura e zotit Hamza Ali Gura me i tonte për shpallën qytetarë nderi. Kur dhe në këshillë, sot gjeta mirë kuptimin e gjithë këshilltarëve për shpallën qytetarë nderi të zotit Hamza Gura për kontribute të veçanta në minjerë për 30 vjetë vjetë punën minjerë dhe 10 vjetë qeverisjes vendore. Këshilli Bashkiak ka bërë mbledhjen e tij të radhës për të diskutuar dhe miratuar ndihmën ekonomike për muajin janar 2006, projekt vendimit për një ndryshim në vendimin e Këshillit Bashkiak për garantin e investimeve, si edhe projekt vendimet për nxjerrjen e jashtëpërdorimit të materialeve të bashkisë dhe institucioneve në mbarësi. Mbledhja ka nisur fillimisht me miratimin e ndihmës ekonomike, ku për këtë raportoi kryetari i kësaj zyre zoti Astrit Jella. Listë prezenca e paraqitur këshilltarëve të pranishëm rezulton se nga 895 kërkesa të depozituara nga familjet e qytetit, 751 prej tyre përfitojnë ndihmë ekonomike mbështetur në kriteret e vona për këtë qëllim. Fondi akorduar është 16 milion lekë të vjetra dhe mbi bazën e këtij fondi është llogaritur edhe përfitimi i ndihmës ekonomike që është në masën 45.5% të bazës së asistencës. Megjithëse nga këshilltarët e grupeve politike pati pyetje dhe diskutime nga më të ndryshmet për sa i përket familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike, gjithë secili e vlerësoi punën e bërë në këtë drejtim dhe jo me shumë debate kjo pikë renditës u miratua me shumicën e votave. Më pas diskutimet u përqendruan tek miratimi i projekt vendimit për një ndryshim në vendimin e Këshillit Bashkiak të datës 28/2/2006 për ndryshimin e fondit të investimeve nga njëri objekt tek tjetri. Një pasqyrim konkret të ndryshimit për investimet publike informoi shefi i financës zoti Artan Lami, i cili njohë Këshillin Bashkiak me detajimin e bërë për secilin investim. Këshilltarë duke u njohur me materialet e përgatitura, disa prej tyre shprehen edhe prioritetet të tjera që duhet të mbulohen me ndryshimin e këtyre investimeve. Edhe pse debatet ishin të shumta dhe konstruktive, projekti u miratua ashtu si ishte detajuar për secilin objekt dhe konkretisht, ndërtimi të urëzvocit i hiqet fondi prej 4.5 milion lekë të reja dhe shpërndahet përkatësisht 3 milion lekë do të përdoren për asfaltime në lagjen e re dhe mbushen e gropave me asfalt, 1.5 milion lek për disiplinimin e urave të bardha në lagjen Vajkan, ndërsa fondi për 2 milion lek të reja të dhënë për shkollën e mesme kalon për investime në kopshin nr. 1, në lagjen e vjetër dhe qerdhe, pasi shkolla e mesme është investuar nga qarku Dibër.
Këto e të tjera projekt vendimi ishin objekt i kësaj mledhje. Kesh vazhdon fushatën e ndërprerjeve të energjisë elektrike për të gjithë ato abonent familjar dhe privat që janë debitorë ndaj tij. Edhe strukturat e agjencisë elektrike në Bulqis po tregojnë të prerë në këtë drejtim. Vetëm gjatë dy muajve të parë për vitin 2006 janë bërë mbi 410 ndërprerje të energjisë elektrike në shkallë rreth. Në kuadrin e këtyre masave të marra ka bërë që të rritet niveli i arkëtimeve në arkën e shtetit me 12% më shumë me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Për zbatimin e masave të marra në shërbim të rritjes së nivelit të arkëtimeve e për të tjera probleme e shprehet për televizionin edhe kryetari i degës së shitjes pranë Agjencisë Elektrike Bulqis, zoti Edmond Visha. Ne në kuadrën e direktiva dhe për rritjen e arkëtimeve të dhëna nga qeveria, si dhe nga KESHA, në Agjencinë Elektrike të Bulqisës që më bërë një punë për të arritur sa më afër këtyre objektivave. Kemi një rritje të krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2005, kemi një rritje në arkëtime në masën 12%. Të fillojmë në janarin, kishëm një familjarët dhe në masën 63%. Privatë 102% dhe totalin 73% aktivë, si agjensi i flasë. Ndërsa në muaj shkurt, në kuadrën e mobilizimit që u po, në ndërprerjeve të arritura, dhe më thonë, në masën kemi afër 100 ndërprerje të bërë në familjarët të fshatit, rreth 80 ndërprerje të bërë në familjarët të qytetit, privat të fshatit janë rreth 20 copë. Atërës, në kuadrën e gjithë të prerjeve, ka ardhë dhe kemi një eveniment të dukshëm që kemi rritur në arkëtime, që kanë arritur në masën 80% si familjar, 110% si privat dhe në total 83% si agjenci për muajin shkurt. Është vazhduar përsëri puna për mbylljen e tremujorit të parë të 2006-s. Dhe aktualisht në muajin mars që jemi, kemi një deri në datën 17 mars 2006 kemi një arritje deri në 64% aktualisht në arkëtimet dhe familjarëve dhe afër 100% të arkëtimet dhe private. Po tani aktualisht këto ditë a vazhdojnë aksioni i ndër i prerjeve të energjisë për të ambonin? Pa tjetër, aksioni dhe prerje vazhdojnë, gjithë duhet të një informoj të gjithë edhe komunat se ardhat e komunave janë të hapra edhe të djelet edhe të hanët edhe të marrë gjithë gjithë javës. Vazhdojnë kjo punë intensive, do të vazhdojnë dhe i fund muaj për të kapë rezultatet e saktuara nga divizioni nga zona Burre. Në teqen e Ballem Sultanit në Martanesh ka filluar puna për ndërtimin e tyrbe së vendit të shenjtë të Ballem Sultanit për i dytë i bektashizmit. Si pas një projekti të ri bashkohor të hartur nga specialist të Merfilt, i cili ka vlerën e 2.7 milion lek të reja. Zbatimi plot i këtij projekti kërkon edhe kontributin e besimtarve të Trevës së Bulqisës. Të nderuar besimtar, në emër të vendit të shenjtë ju bëjmë thirrje të gjithë besimtarve të Trevës së Bulqisës që të jepni kontributin tuaj në vlerën monetare për të bërë të mundur realizimin e rindërtimit të tyrbes së Ballem Sultanit sipas projekt preventivi. Kontributet tuaja mund t'i derdhni në Raiffeisen Bank në Bulqiz në numrin e hapur të llogaris 000-18-28-274 ose pran komisionit të ngritur për këtë qëllim të përbërë nga Sulejman Alia, Bektashengulli, Izetketa dhe Alimeta. Zoti ju a shpërbleft në të mira, baba i teqes Martanesh Hisni Shehu. Në këtë segment rrugor të rrugës nacionale që lidh Verilindjen në Shqipërisë me kryeqytetin me 30 qershor të vitit 2005, është prerë shiriti i fillimit për ndërtimin e rrugës së Arbrit, si dhe kanë nisur edhe punimet nga një firmë private. Puna në gjatësinë e segmentit rrugor për 600-700 metra
është bërë nga një firmë private erdhur nga Tirana me mjetet dhe specialistët e saj. Megjithëse janë kryer njësor punime si për ngritjen dhe mbushjen e nivelit të bazamentit të rrugës, zgjerimin e saj, hapin e kanalizimeve anësore, si edhe ndërtimin e veprave të artit rrugor prenda harkut kohor prej 5 muajsh, edhe kjo pjesë rruge u quhet e përfunduar nga firma private në nëntor të vitit kaluar, sot pas 10 muajsh ndeshemi me një realitet ndryshe dhe jo të këndshëm për ndërtimin e këtij segmenti rrugor. Si që shikoni edhe nga pamjet filmike, jo vetëm që nuk kanë përfunduar të plota punimet, por mbi të gjitha ajo që vlen për të dëshiruar është cilësia e dobët e punimeve. Asfaltimi ka filluar të dalë dhe të kryon gropa në sipërfaqen e rrugës. Nga 6 vepra arti njëra për tyre ka kryuar ullje të bazamentit. Në të dy anët e rrugës së ndërtuar kanalizimet për kullimin e ujrave, për mbrojtjen e rrugës nga gërrirje kanë mbetur të braktisura që nga ditët e para të punimeve e deri tani pas 10 muajsh që punimet kanë përfunduar. Edhe shoferët që kalojnë në këtë rrugë e ndjenë çdo ditë më tepër shkatrimin e infrastrukturës së kësaj pjese rruge, si rrjedhloj e cilësisë së dobët të punimeve. Pa bërë komente të mëtejshme duhet theksuar fakti se që ditën kur u ndërprerën punimet e deri më sot nuk ka reagime për vazhdimsinë e punimeve të ashtu quajtur rruga e Arbrit. Gjithsesi me ndryshimin e pushtetit mbeti enigëm ndërtimi i kësaj rruge të rëndësishme që hap perspektivën e zhvillimit të zonës veri lindore dhe më gjerë. Megjithse niveli i rikëtimeve për sa i përket faturës energjisë elektrike është realizuar mbi 80% në agjencinë e Bulqisë gjatë këtyre muajve të parë për vitin 2006, kesh ka rinisur përsëri kufizimet për të gjithë konsumatorët. Ditë më parë drejtoria kesh bëri të ditur në media se nuk do të ketë kufizimet energjisë për të gjithë ato rrethe që do të paguajnë mbi 80% e lartë. Edhe pse Bulqiza e ka realizuar këtë nivel arritjesh, ndodhet e kundërta e deklaruar nga kesh me realitetin aktual, ku kufizimet janë prezent të konsumatorët që paguajnë energjinë e konsumuar. Kufizimet e energjisë elektrike kanë filluar që me 22 mars, si pas një fonogrami të lëshuar nga divizioni i shpërndarjes Borel në stacionit elektrik Bulqiz. Në këtë fonogram nuk bëhet fjalë për motivet e kufizimeve, por vetëm është përcaktuar orari i kufizimeve për të gjithë popullatën si në qytet ashtu dhe në zonat fshatare. Se cilët janë oraret e kufizimeve për ditët në vazhdim, le të ndjekim prononcimin që i morëm përgjesit të në stacionit elektrik zotit Qemal Durishi. Sa i përket orarit të kufizimeve për popullatën, ne kemi një fonogram të datës 22.3, i cili bën kufizime natën edhe ditën. Për qytetin është 4 orë, nga ora 11 deri në orën 15, dhe për fshatin është nga ora 10 e paraditës deri në orën 16, si dhe nga ora 1 natës deri në orën 5:30 mesit. Për në stacionin, kushtet teknike janë gjenë jashtëzakonisht mirë, s'ka pas probleme avarish e defektesh, ndërsa kufizimet bëhen në bashkëpunim me Agjencinë Elektrike të Bulqisë. Ato kanë punët e veta për kufizime, për harxhimin e popullatës, për pagesën, gjitha këto.